Mirëmbrëma të nderuar të rishikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit ton të përjafshëm Meridianën 18. I ftuar i mbrëmjes së sotme është një intelektual shumë dimensional i qytetit të Durrësit dhe jo vetëm. Quhet Zini Beqiraj dhe të gjithë e njohim. Ish politikan, ish profesor i nderuar i fizikës, por gjithsesi edhe një artist, sigurisht edhe një patriot. Mirëmbrëma zoti Beqiraj dhe mirë se erdhët në studion e Meridianën 18. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ndjehem dhe jam i respektuar që jam i ftuar në Adrianet. Jemi në një televizion ku në një vijë ajrore detin e kemi vetëm 300 metra larg dhe për ulqinakët besoj se është komoditet deti apo jo. Është kënaqësi e madhe për mua. Ndjehem shumë mirë, ndjehem shumë mirë. Zoti Beqiraj, shumë vite të diktatit komunist edhe për shumë kohë ulqini ishte diçka e ndaluar për ne. Kur e kryet ju vizitën e parë në Ulqin? Do të më lejosh të në interes më tepër të teleshikuesit të Durrësit të them ja dy gjëra nga historia e Ulqinit. Ulqini është një qytet me rrethina siç thon atje, me histori rreth 2500 vjeçare. Që gjatë historisë të tij ka ditur të ruajë fort, në mënyrë shëmbullore do thoja, identitetin e vetë kombëtar. Edhe pse që gjatë historisë së tij nuk ka qenë asnjëherë i bashkuar me trojet shqiptare. Në vitin 1880, mbas disa tratativash, përfundimisht jo vendimesh, po vetëm tratativash verbale me që nuk mundën dot fuqitë më dha në 1878 në kohën e mbas luftës ruso-turke që është edhe kongresi i Berlinit. Pra nuk mundën dot të marrin plavën dhe gutësinë, sepse forcat e shqiptarëve të lidhen të Prizrenit. Atëherë me një vendim verbal thotë disi në këmbë kështu shkallë, e po mirë me që s'po marrin dot këto, t'i japim Ulqinin Malizi. Që për interes, domethënë edhe të bisedës që bëjmë së bashku, nuk mundet do të mosrim të themi që Malizi është një shtet i krijuar në vitin 1500 e sa. Do të mas i krijohet mas 300 vjetësh, ai, mas 300 vjetësh, merë dhe pjesën e trojeve, trevat shqiptarët, Malizi, ku është Ulqini me rrëthim, Plava, Gucia, Hoti, Gruda, 1913 dhe kështu më ratë. Sigurisht dhe Tivarin, besesë dhe Tivarin, për shumë, dhe Tivarin. Më thënë është një trev shumë interesante, shumë e madhe shqiptare, me histori të madhe, dhe thoje bile pa frikë pëse jo dhe të lavdishme, ku janë personalitetë të mëdha me kontribute kombëtare në historinë e kombit tonë. Kjo gjendje Ulqinit me rënje në Malin e Zi solli një largim të menjëhershëm të shqiptarve. Familja ime e quajtur në Ulqin Usta Beqiri, largohet me, është pjesë e familjeve të parë shqiptare që largohen nga Ulqini dhe ranë në Shkodër. Unë mund të them këtë gjë që brenda jo vetëm familjen time, po në të gjitha familjet ulqinake, kudo që kanë qenë, në Durrës apo në Shkodër dhe disa në Lesh, ajo ndjenja dhe dashuria për Ulqinin ka qenë një dashuri shumë e madhe, jo e mbetur fjetë, në shpirtin e tyre, por të thoja një ndje çuditërisht e madhe dashuria dhe krenaria. Që të thuash për shumë që jam ulqinak, është një krenari shumë e madhe. Për shkaqe dhe këte krenari ta e vetë treva me historinë, me traditët dhe kështë marat. Mardanin e parë përveç edukimit në familje, mardanin e parë me Ulqinën e kam patur në vitin 1974, kur daje nënës vjen për herë të parë në Shqipëri. Të ju vizitoj? Na vizitoj. Më pas ato vazhduan të vinë dhe kam prekur kufinin e Ulqinit në Hanin e Hotit në vitin 1990, kur përcollën nënën për të shkuar në Ulqin. Dhe për herë të parë në Ulqin kam shkuar në vitin 1992 për t'ju përgjigjur pyetjes drejt për së drejti mas një kështu. S'ndjen ato çaste kur pat Ulqinin tuaj të dashur për herë të parë? Nuk përshkruat. Nuk përshkruat do të ishte një emocion i veçantë. Çdo gjë ishte krejt ndryshe nga këtu.
se ne jo vetëm nga regjimi i së kaluarës, i diktaturës, po dhe më pas ndryshimeve pati disa probleme, atje si kur shkojnë parajs, edhe bari ishte ndryshe, i eshilon të bukur, edhe pemët, edhe kopshtit, ishte një gjë fantastike. Kur kam bërë një levizit për të dytën, kur kam shku në Urqin, këte nga Sukubina, se nga Muriçani, unë e kam përshkruar në librin tim madhi për Urqinin, e kam përshkruar udhëtimin e parë në rrugën më të shkurtër për shkurtër drejt Urqinit. Se kalimi nga Hanë e Hutit për më shkuar dën rreth 5 orë, kurse këtu, më thënë, është shumë shkurt. Është një gjishtë një emocion shumë e veçantë. Takimi me urqinarët, me njerëzit, rruga, të shkoja për shkak të vendi ku kanë jetuar parë të tu, ku kanë pasur ku është shtëpia, ku kanë patur kantierin e ndërtimit të anijeve që të rria, dhe të riparimit të anijeve, ishte një gjë shumë e bukur. Urqini ishte një gjë shumë e bukur. Pa jo kështjellë mrekullueshme, kryeneçe, ndjat diretik. Unë do thoja është simbol, nuk ka kështjellë në buzë të detit në bregun shqiptar. Është simbol, është krenari shqiptare. Bashkë me gjithë shka ka prodhuar Urqini, që është vlera detarisë. Kështjela, traditat, luftrat, vlerat, do të më lejo është të them, do të them, me them e krenari me një farë dhe pathos e kështë. Është një qytet bio. është një qytetari bio. Zemra e shqiptarisë? Pa frikë, për mu po. Për mu po. Shiko, nuk do të ma gjykoni politikisht. Por nëse ka sot në sallën e kryeministrisë 4 harta të vua të vendosur, harta Urqinit është njëra nga të katërta, që thotë qendra e Shqipërisë Veriut. Edhe unë për këtë vjen mirë se është Urqini, ha, të kuptohemi. Urqini me rrethin, pra gjithë kjo është në vlerësimin maksimal të bërë. Zoti Beqiraj, qeveria shqiptare dhe ajo e Kosovës me shumë të drejtë dhe me shumë guxim ka mbrojtur interesin e shqiptarëve në ato që quhet sot territori Serbisë Jugore, në Preshev, Medveç, Bujanoc. Por duket se Ulqini është lënë jashtë interesit. A është vërtet apo është? Kjo përgjigje, kjo pyetje, më fal, kjo pyetje është i shumë interesante. Unë mund të them këtë gjë që sot nëse ka një interesim shumë të drejtë dhe maksimal për Kosovën edhe për trevat shqiptare në Serbi, që ju i përmendët, u mund të them që me këte nervë interesime për trojët shqiptare në Malin e Zi nuk është. Vetë personalisht për shkak të gjitha angazhimeve që dijen tashmë, kur kam patur edhe funksionet larta politike, jam përpjekur që të kontribuoj të jem ndikus që të shikohen dhe të punohet në tjetë në vëmëndje. Tjetë në vëmëndje hapësira shqiptare në Malin e Zi, Urqini, Merrëthin, e pjesët dhe tjera të Shqipëris, të malit të treve shqiptare në Malin e Zi. Dhe mund të them që kemi arritur disa gjëra, por sot kohët ka ndryshuar. Unë flas për ato angazhimet e mia në fillimin e proceseve demokratike. Sot janë gjëra të tjera, janë situata të tjera. Mjafton vetëm një fakt. Në sajt të votës referendare të shqiptarëve në Malin e Zi, Mali i Zi sot është një republikë në vetë e shpullur nga Serbia. Pra kontributi i shqiptarëve në statusin e këtij shteti të ri të krijuar. Ka qenë themelor. Po, ka qenë themelor, ka qenë determinant, domethënë. Nëse shqiptarët nuk do të kishin votë, që nuk mund të ndodhe kur, kuptohat, dhe nuk do të ndodhe kur, atë Mali i Zi nuk do të ishte republikë në vetë, do ishte pjesë e Republikës së Serbisë. Gjithsesi, zoti Beqiraj, ju jeni një aktivist i spikatur i shoqërisë civile, pasi zanatin e politikanit besoj se e keni praktikuar, apo jo? Po, është vërtet, unë... Në gjithë atë, duhet të bëjë edhe një pyetje edhe në cilësinë e politikanit. Faktori i politikës shqiptare në Ulqin dhe në trevat shqiptare në Malin e Zi është për fat keq i përçarë. Kemi shumë parti, kemi parti slave me kandidat shqiptar, ashtu sikur se kemi edhe parti shqiptare me kandidat slav. Apo ndiqet politika përçave sundo në mënyrë që të minimizohet vota e shqiptarëve në parlamentin e Podgoricës dhe në komuna ku shqiptarët janë majorancë? Unë mund them të gjë që politika malazeze, dhe përdan në
interes të shqiptarëve të Malizi vlen për dëshëruar. Është për dëshëruar. Për vetë faktin sepse edhe pse janë të drejtët të garantuara me kushtetut, ato nuk zbatohen. Ka treva, po përgjigjem një çik kështu më gjerë, ka treva shqiptare në Malzi edhe pse pushtetin e kanë shumica shqiptare nuk janë akoma të organizuar në komunë. Si, ka raste që ato nuk përfaqësohen sipas votave që marrin në institucione si që janë gjykata, administrata, policia, kështu me radhë. Nuk kanë të drejta si që gëzojnë komunat me shumicë malazeze. Nuk kanë të drejta të pakica shqiptare në komunat që janë me shumicë malazeze, si që gëzojnë malazezët në komunin në Ulqinit të zemë. Në shumë aspekte të mëna. Pa folër për politikat që zhvillimore, të cilat kanë cilë një gjëtë që është për tarur këtë, që edhe çuditshëm e disim, që në qofë se ju referosh disa studimeve, në qofë se në vitin në Mosgabon 2006-2007, shqiptarit përbënë në rrët 6.7% të popullsisë së Malizi, sot përbënë, si masë regjistrimi në 2011, sot përbënë 4.9, afër 5%. Pra ka filluar deshqiptarizimi. Dhe ka filluar shqiptarët të emigrojnë, sepse nuk kanë kushtet, sidomos rinia për punësim. Nuk kanë punë. Dhe kjo të regon, dhe më dhe, që politika e Malizi në këte aspekt është jo pro-shqiptare një, po do të thoja në një farë nëre dhe kujdesi shtetit amë, si që shtunjë ato. Shqiprinë ato i thënë shtetit amë, unë e kam super e tyre, shtetit amë, nuk është në nivel në duhet. Me gjithë se jemi përpjekur, unë mund të temë një gjë, masë do vimë pas të kjo element, dhe më dhe, që në nivele lokale, si që është bashkia Durrësit me komunën në Ulqinit të ketë një marrëdhënie, po këto e në rrafshin kulturor. O janë përpjekur që të ketë lidhje ndërmjet parlamenteve, të stonë deputetet e Shqipërisë në parlamentin e Malizit Shqiptarë në Malizi, në parlamentin e Shqipërisë, jemi në tratativët e afërta, isha do të realizion të ketë një bashkëpunim një qikë më tepër, më të madhë. Dhe vetë qeveria duhet jetë absolutisht dhe më kujdesshme për interesat shqiptarëve. Zotë Beqiraj, shqiptarët kanë qenë që nga rrëzimi i Slobodan Miloševićit dhe shpërbërje mozaikut Jugoslav, aleatë Milan Djukalovic. Po. Qëfar kanë përfituar nga kjo aleancë, shqiptarët e Malizi? Dhe qëfar kanë humbur? Shqiptarët nuk mund të themi do të se kanë humbur, sepse do ishte një mendim, gjykim i gabuar e imi, për nuk kanë fituar atë çfarë ato, atyre u takon të marrin me si pas kushtetutës, atë që atyre u është premtuar, atë për cilën ata kanë luftuar, kontribuar për të bërë Malizi qytetë. Për të rikthyer atë historiku të dhimshëm të shtektimit të ulqinakve në Shkodër, Durrës dhe qytete tjera. Sipas jush, pse zgjodhen në shumicën ndërmuese Durrësin dhe jo Vlorën, Sarandën, pasi Shqipëria është e bukur dhe ka braktet pafund? Po. Më pëlqen për të thënë të vërtetën. Shkodra konsiderohet dhe Ulqini një qytet me dy lagje. Do të thënë, jenë për para, jenë Shkodër, jenë Ulqin, jenë Ulqin, jenë Ulqin, jenë Ulqin, jenë Shkodër dhe anasjetë, sepse afërsia në përmjetë. 20 minuta. 20 minuta shkonë. Përsa i përket Durrësit, kuptohet, do të thënë, që lidhet me një ndje fisnike të Durrësakve, që janë mikpritës, janë të dashur, dhe Ulqinakët e gjetën vetën shumë mirë në Durrës. E kanë gjetër shumë mirë, dhe Ulqinakët, më falë, zoti Beqiraj, që në ata që e mbrojtë në Durrësin nga agresioni fashist, Muj Ulqinaku, Rështeri Marinës, dhe i pari shemblën dhe gjakun e ti. Shko, jo vetëm aqë, po bashkë me Muj Ulqinakë kanë qenë një Abdullah Uruqi. A i ka qenë marinarë. Masë e zvrajë Muj Ulqinaku, kanë shkur vetëm, jam bledur Ulqinakët, të e di histori nga im gjysh, do më thënë, për të marë në kish, për të bërë ceremonit mortore, kë nuk e dhe në kontribute. Pa më huar, një fakt tjetër, që Ulqinaksi, Hysen Fani, Mbet Sulejmani, po Kapidani, që unë të bëj më të qartë për publikun, është stërgjyshi jetë Kapidanit.
Dhe të tjerë më pasë më pasë, gjerë në luftën në dytë botora familje Fani, Bilali, Lazoja, Beqiraj, me kontribute për luftën, dhe më thënë, kanë qenë patriot. Po, në fund fare, ato nuk janë patriot vetëm se kanë luftu për në brojtën Andevë. Ato kanë shfaq një ndje tjetër të patriotismi. Dashurin për punën, për jetën, ndërshmërinë e madhe urqinake, familjen, shtëpin, lagjen, qytetën, shumëra, me vlerat të çmura ose me vlerat të pa çmura të tyre që i trashëgojnë nga uqini vetë. Zoti Zini, vetë qëndresës së 7 prillit, çfarë i dhanë uqinakët Durrësit pas luftës dytë botërore? Çfarë i kanë dhanë uqinakët Durrësit? Durrësit, uqinakët Durrësit i dhanë kontributet e tyre në detari. Nuk mund është do të fillë mas luftës së dytë botërore, të qarkullonin mandat në ato rrugë si që ishin të prishura, që kuptohet. Në përmjet rrugëve detarë, transportit detarë, dhe qytetet afër bregut apo pikat kështu, është bërë transportimi mandave për furnizimin e Shqipërisë. Një flot, një numër të konsiderushëm, ani është uqinake, ku uqinaket nga pronar, kapitana, pronar të këtyn anijeve, u këthyen në kapitana të anijeve, pronë e shtetë, u shtetëzuan që të gjitha. Një flotë me kapacitet shumë të madhe me vlerë në miliona franga ari. Të uqinakve që shkojë në interes të flotës detare. Ato janë themelusit e flotës detare shqiptare në Durrë. Pa folër për kontributet e tjera në gjitha sektorët. Nuk besoj se do të ketë paktën në Durrës, qytetarë që nuk din edhe nuk njojnë kontributet për shumë në arsim të uqinakve, në shëndetësi, në ndërtim, në mjekësi, në industrin kimike, se për shumë për të madhin, marrë shpërmenin të madhin në Gjevdet Lazoja. E kështu me raja në plota një unë nuk pëhynë në agronomi, një profesor shumë i madhë, jasot subar dhe doktori shkencave, Fuad Bilali, në Ullishtari. Të them një kuriozitet, në Urqin, një urqinaku i takojnë 9 deri në 10 rraj ullin mesatare, ka i shumë ulli ka atje. Në rrëta është një vend i pasë, është një perde, vërtet. Dhe lida me Fuadin, këtë fakt. Simboli begatis dhe simboli paqes. Simboli paqes, absolutisht. Cilet janë mardhënjet, Zoti Zini, të pushtetit lokal të Durrësit me komunën e Urqinit? Mardhënjet janë shumë të mira me ngritje dhe ullit e veta, sepse kjo lidhet me një fakt, që gjatë kohës që neve kemi kryu shoqate në Urqinë dhe në Durrës drejton Zoti Dako, i cili për hirë të së vërtetës ka dhenë një kontribut tjerë zakonësëm, ne kemi dhe në tanë derit shoqatës, si disa të tjerë, që kjo mardhenjë ndërmjet Durrësit dhe Urqinë tjetë në nivellet më të lartë të shkëmbimeve, bile jo vetëm kajqë të mështetje, po dhe në përmjet financimeve të veprimtarive. Mardhenjët kanë qenë shumë të mira, ka patur një periudhë, në më thënë që se gjatë saj kohë janë ndruar kryetarët e komunës në Urqinë përshka këtë ligjet elektorale atje, po gjithësësi mardhënjët tona me pushtetin këtu dhe atje kanë qenë jashtëzakonisht mira, mund të thënë. Ka nevojt për mësot, kjo është një problem tjetër, ma të qonë të përsosën më te. Unë kujtojnë në një intervjis të funit që Dako ka dhe në Urqinë, ka thënë kështë, unë do t'jem ambasadori Urqinit në Shqipëri. Uroj të ambaj. Zoti Biqiraj. Me dëshirën e mje që kam unë për Urqinit. A e keni hedhur në njërë ide në një lidhje direkte Durrës Urqinë me katamaran apo traget dvogull? E kemi biseduar një në një takim që është bërë në komune në Urqinit, është të në kjo punë, dhe është premtuar, po, si duke të shpar një, në thënë, një nga ana vështësia e ekonomike, të më, është e lidhur. Ka pasur në fillimit e proceseve, mas proceseve, një traget e kishtë e bile një uqinak, një traget i vogël. Shkonte në Kotor apo në Tivar, duke? Në Urqin, shkonte. Në Urqin, duke dhe ande më poshë, por ajo që është rëndësishme është e lidhur me një fakt tjetër, kemi qenë në Urqin, intervjisa gjëra, por u pasi një pamjaftu shmëri nga pikpamja ekonomike dhe kohës, më dhe ku shtonë më lirë, dhe kohë më pak për të shkuar me tokë, me shkuar të shkosh nga Durrësi në Urqinë, nuk do në më shumë se sa dorë.
Nërse ma nje, mund shkosh një qikë, po deti kështu, jo koja, ndej, duhet mushet, plot, është ma probleme. Kjo mund tjetë vetëm për turizm, mund bëhet nuk anë. Pas të sezonin verar. Me komunën e Ulqinit, si u pret komunën e Ulqinit, kur ju shkoni me delegacionin tuaj të Ulqinakve Dursakat? Ja, zëvon ishte mirë. Kujtohet njëherë në takim, ishte kryetari komunës Gzim Ajdinaga, ato fillimet, në mos nga bom, ka qenë viti 2010, kur ne shkohem në Ulqin, apo 11, dhe gjetëm në futën në salën e kuvendit komunës, Këshillit komunale. Këshillit komunale, kështu e kanë ato e quajnë. Dhe atje kishin vunjë si tip banderole, kështu. Mirë se erdhët në qytetin tuaj të dashur, Ulqin. Ishte, do të thënë, një pritje shumë veçantë. Kështu ka qenë gjithmonë. Ka patur raste që ne jemi pritur kaq shumë, sa nuk kemi menduar për shpenzime fare, ushqimi, fjetja, kështu me radhë. Bile për shkak të kësaj marrëdhënie, u mund të them një rast për shkakun, vjet mos gabon, po nga 13 maj ka qenë, kështu, po në 2014, kemi qenë të ftuar nga një biznesmen, një që ka një hotel. Kemi shkuar të rrethrot e 5 ulqinak, kemi fjetur në hotelin aty, na ka dhënë darkën, na ka dhënë mëngjesin, na ka dhënë fjetën, nuk kemi paguar asnjë lekë. Do të thënë ajo frym, jemi të mërpritur jo vetëm nga pushteti, po dhe nga njerëzit atje, me zi presin, dhe vinë, ku shkojmë të vinë, në atakojmë, të bisedojmë, kështë mëra, edhe shkëmbejmë vendime. Presin shumë nga Shqipëria. Zoti Beqiraj, ju thatë se shteti i Malit Zi ndjek një politikë me dy standarte përsa i përket politikave zhvillimore. Por, mendoni se edhe Shqiptarët kanë pak sa faj, pasi dihet që Malit Zi është destinacion i madh turistik, ku shumë Shqiptarë shkojnë, por kam përshtypjen se Shqiptarët brenda Republikës aktuale shkojnë Ulqin për të pirë kafe dhe më pas destinacionin e kanë Petrovacin, Budvën, Kotorin, Herceg-Novin, Kolashinin, Dimër, dhe në Ulqin qëndrojnë pak. Ndosha një bum i turistëve Shqiptarë në Ulqin dhe rigjallëronte ekonomi lokale? Absolutisht po. Ashtë e vërtit kështë që po themon, që shkojnë më shumë në Budva dhe në po, vetë të tjera? Po, ndodhë shumë. Po ndodhë vetëm për ato të cilët nuk kanë lidhje me Ulqinin. Pjesa tjetër që ka lidhje me Ulqinin, shpirtërore, zbresin Ulqin. Në Ulqin shkojnë kryesisht kosovarët, për të bërë turizëm. Patriotik? Patriotik. Pse nuk e bëjnë shqiptarët e Shqipërisë dhe e bëjnë shqiptarët e Kosovës? Nuk jam gjendje, ose nuk duhet ka bëj në përgjigjen time, domethënë, nuk duhet ka bëj. Por ajo që unë mendoj është e lidhur me një fakt që ato duan të shkëputen halleve, andralleve shqiptare. Sepse, domethënë, jam i sigurt në çdo bisedë, në çdo tavolinë, edhe me shqiptarët e Malit Zi, Ulqinak e tjerë, domethënë, nuk ka rëndësi. Nëse do të fillojmë bisedat e parë, do fillojmë bisedat që kanë të lidhe me patriotizëm, me jetën, me vështërsitë, me mungesën e trajtimit, me gjitha gjërat që lidhen me kanë bënë madh dhe dashurinë. Dhe masë shqiptarët mund të jetë kjo një arsye. Po ama për çërbir din të shërbejnë shumë mirë, din të presin shumë mirë. Janë shumë të dashur. Dhe flitet një shqip e mrekullueshëm atje. E thash janë, ja, atje është bio. E thash. Unë personalisht jam me mendimin se Kalaj Ulqinit dhe Gjiri i Ulqinit janë një kompleks ndërmbi të bukurit absolutisht në botë, se në Ballkan kam se po, por për ta ilustruar më mirë, le të ndjekim insertin e radhës.
Faleminderit regjia, zoti Zini, sa po pam një plazh të mrekullueshëm, egzotik do thoja për nga bukuria, e ilustruar me një këngë të mrekullueshme dhe shumë të frymëzuar, Kanga e Ulqinit, e kënduar nga Castro Tusha dhe me tekst të Akim Doçit, apo jo? Po. Çfarë do thotë për ju kjo këngë? Kjo këngë si dhe këngë të tjera që përmban në librin në Malli për Ulqinin në këngë, ka një histori të veçantë. Kemi rënë, jemi marrë vesh, do më dhe që ta bëjmë të këngë me Akim Doçin, në një kafe mbrëmje, mbasi Castro Tusha kishë marrë tu në Durrës, mbasi një koncertit edhe në amfiteatër, Çmimin Mjeshtër i Madhë. Edhe aso kohë kryetari i komunës Gzim Ajdinaga, ta pse s'bëni një këngë për Ulqinin. Bashkëpunoni atje. Dhe kështu lindi kënga. Domethënë, ishte një moment shumë i veçantë, domethënë, aty ishim Ulqinak, të ardhën nga Ulqini, plot me ishim me familjet e tyre dhe unë, edhe Agimi po kështu me familjet tona. Dhe në fakt ky Kastrioti nuk dinte gjë për këtë bashkëpunim që bëni me Agimin. Dhe unë e kam ftuar në një mënyrë disi, domethënë të veçantë, që dëgjoj melodin Demon. Edhe mas e ka dëgjuar 2-3 herë, bile të jemi sinqert me celular në Arto Përlando, më thënë shu, më ka premtuar që po do të kënduar, edhe e ka kënduar. Dhe regjistrimi është bërë në studi, një nga studiot më të mira shqiptare të Edmond Zhularit. Masterizimi, miksimi, dhe gjitha ato procedura që kërkon një, edhe orkestracioni është i realizuar kanë shumë nga një muzikant i ri, Dursak, do më thënë, Erion Sheqeri, që otë. Dhe unë ndje e mirë kur thonë që kanë nga është bukë, për që? Më vjenë mirë që kam arritër, do më thënë. Dhe konsidoj një ndër këngët e mija më të bukura. Që kam shkrit për Ulqinin, po dhe të tjera. Është dhe e para e albumit prej 16 këngës Malli për Ulqinin, apo jo, kjo këngë. Me gjitha dhe ju thatë që ka një histori shumë të veçantë kënga për ne, je Ulqin o Durrësi jonë. Cila është kjo histori? Si lindi? Si ka lindur kënga, gjitha ka një histori tyre, po unë po të rëgoj këte për të rëguar dhe një vlerë ulqinake. Ishim në një darkë të Dursaku autokton me emër të madhë Gjoda. Profesor Gjoda. Fesor në Dalina kishë eftuar gjithë, shok, miqë, Dursaku, ulqinake, skransi. Dhe masi arritëm në një pikë, të më thënë që ishim disit këmshëm të knaqo, të thënë nga ajo qëfar po kalonim së bashku, mu drejtuajt kapidani. E ke parasysh kush është, po. Kryetari Partisë Demokratike, dhe e bukur e ulqinakëve është se politika e djathtë dhe majt ka bashkëpunuar, duke dhënë shembullin më të madh të civilizimit. Ju deputeti majt, kapitani, eksponenti i djathtës, dhe një shembull i rrallë në politikën shqiptare. Kjo është më së vërteti, edhe sot ne, edhe përpara dhe gjatë, edhe sot ne jemi pra bashkë, pim kafe, bëjmë mohabet e tjera etj. Është një traditë ulqinake. Dhe më thotë o Zini, pse nuk bëjmë edhe kemi një këngë të mirënjohës ulqinake për pritjen e Durrësit. E bëjmë, thash, pse s'e bëjmë? Po si ta bëjmë shumë dhe, mas një javë, unë i mlodha për sëri shokët, naturisht, rrethin më të ngush, ishim ja 10 veta, edhe u atërgova, teksin, u da në organa, lujta muzikën edhe ja kështu këngë. Zoti Beqiraj, jeni autor i mbi 60 këngëve, një krimtari për të pasur zili për një mësues fizike, apo jo? Ta gjukën tjerët, unë vetëm do të... Nga gjeni këtë frumëzim pasi 60 këngë, nuk janë pak? Shiko, është përjetim emocionash. Ajo që është e vërdet, është unë që kur kam qenë në universitet, kam shkujtur këngë. Njëra këndosh, bile kam dëgjuar, mas 20 vjetës, këndumi nuk e di ku shë këndon, pak të ndryshuar, po e kam, ashtu. Nërsa një tjetër të lënën për gjys, e kam rimarë, e punuar dhe motivet e dhe gjitha. Frymëzimi është përjetim emocionash. Nuk e di. Keni të një këngë në proces aktualisht? Po, një sa po kam mbaruar matura 64 në respekt të shoqërisë me maturën që kam mbaruar unë. Dhe kam në dorë, po thuisën, përfundim një këngë, jo, më sakt një melodi, të titulluar Rezonancë. Unë kam mbaruar fizikë, bashkë studentët e mirë 25-26 vjetë, më thonë që do të mblidhemi, edhe mu unë e përjetova shumë emocionalisht, edhe ura në tastjerë, kam filluar jam në përfundim.
Rezonanca është një dukuri fizike. Rezonancë, misie, dashurie, shoke, që kështë përra. E kam titulluar dhe për faktin sepse është pra një dukuri fizike, misia, shoqëria jonë për sëri rezonon, ne bashkohemi, mblidhemi, takohemi. Ajo do tjetë një muzikë orkestrale jo kënduar që vazhdohet me ritme disi të veçanta dhe me detyrimin për t'u thënë shokve dhe shoqeve të asaj kohë që nëse do t'jeni mirë shëndetërisht, veni, dëgjojeni edhe kërceni. Nëse nuk do t'a kërceni, do të më thonë nuk jeni më në rezonansë me tingujt me kështu. Ka një kuptim kështu, do më thonë, metaforik, do më thonë, mendoj që interesant. Po me politikën, a jeni në rezonansë, a do donit një rikëthim në të, apo jo? Me politikën, jo, nuk do të bëja. Divorcë përfundimtar? Po, mund të qyri divorcë përfundimtar me angazhime konkrete, kontribute, do më thonë, me marje përgjësisht. Se në politikë nuk është puna vetëm të flasësh. Po do të marrësh, do të mbash përgjësi. Unë mendoj, do të thënë se e kam kryer atë detyrë time, mirë apo keq, le të më gjykojnë të tjerët. Dhe vetë shkputja në vitin 2007 nga politika ishte një paqe që bëra me shpirtin tim, si thuash, për të bërë dhe një refleksion, për të dhanë njerëzve mundësinë qytetarëve të Durrësak, nxënësve të mi, kolegëve të mi, bashkëqytetarëve të mi, të më gjykonin me kohën, nëse unë vërtet kisha punuar ashtu siç duhet apo jo. Nuk preshtot, nuk ka qytetarë sot edhe në Durrës, si kudo, nuk ka një mendim për një proces, apo për një problem të caktuar. Po ky nuk e mendimi im është një mendim, domethënë i thënë në një bisedë tavoline shoqërore. Nuk e gjykoj asnjëherë të kem mendim apo gjykim publik. Një artist në shpirt si puna juaj, a mendoni se e kishte të vështirë bashkëtesën me politikën, pasi dihet politika shqiptare se çfarë produkti sjell? Ajo që mund të them është se nuk e kam patur mendjen. Por shpirti, duket, më ka bërë që unë të mos të jemi ashpër në politikë. Tim konsensual të kërkoj të gjejmë gjithmonë bashkëpunim. Nuk është mirë ta them sot shpeshherë, do të thonë të kundërshtar brenda llojit me ide, me propozime, me projekte, me angazhime vote, do të thonë. Disa herë që politika të shkonte drejt asaj që është tamam për të shërbyer, jo për të bërë ato që nuk duan të bërë, do më thënë, në përmjet saj. Dhe duket shpirti, do më thënë, kështu ka ndodhë, ka qenë. Dhe fakti që unë kam fillua të merë me muzikën, ka qenë pikërish nga momenti që unë jam shputën nga gjitha punët, vendosa dhe bëta bëja dhe vërës, ishte një këngë e parë që unë ja kushtova një pitim. A i kishe në të linjën dë vjetore. Si quhet? Zhoris. A i studion për piano, tani në shkollën e muzikës, është në nëzëndë. Në traditën familjare. Po. Dhe ka qenë vitit 2006, ishte kënga parë, do thonë, që qedi sërinë e këngëve që unë vazhdova dhe në numërën që... Dhe nuk e ditë si të shkojë, që është emocioni, vjenë, punoj. Arsimtarë për shumë vite ku keni dhënë lëndën e vështirë të fizikës, ma dje shumë vështirë, do të cilësoja unë, politikan, artist. Cine ka këto profesionet ju ka lodhur më shumë, zoti Beqiraj? Ose, ta ndërtojmë pyetjen ndryshe, cine ka këto profesionet ju ka dhënë më shumë kënaqësi? Shiko, unë mund të them këtë gjë që, se cili më ka dhënë kënaqësi. Do të them, ka dhënë kënaqësin, asaj çfarë mund t'japi politika. Unë ja kam marrë. Do të përmend një gjë. Nëse fshatarët e fshatit Jub, fshati Jub, i komunës Katunit të ri, sot ka ujë në derën, në oborën në shtëpisë vetë, është rezultati investimeve për cilat unë interesova dhe ato siguruan, nuk po flasë për gjëra tjera. Kur sistemi i tjetër, u thonë dhe kur ato kërkonin ujë, thonë shkoni pini në Erzan. Nuk e kisha të letë për ta siguruar këtë gjë. Në arsim, po marë arsime,
Në arsimë, kënaqësia ime ishte jashtëzakonisht e madhe, kur shkollat që unë kam drejtuar janë dalluar në mënyrë shumë të veçantë. Për shembull, shkollat 8-vjeçare Hasan Koçi në Shkozet, edhe pse nxënësit rrinin nga familje punëtore shprindërit, për pak vite, kur unë isha në krye, jo, me modesti, si duash quaj, u kthyen në shkollat më të mira 8-vjeçare aso kohë të Durrësit. Dhe një ndër 10 shkollat më të mira të Republikës. Kur shkova në shkollën industriale, pra nuk ishte kënaqësi më të madhe, kur shkova në shkollën industriale, shkolla industriale në bashkëpunim, të kuptohet, në bashkëpunim me gjithë, me kolegët, me kolektivin atje, u kthye në shkollën industriale më të mirë të Republikës, dhe një ndër shkollat më të mira të rrethit. Ajo çfarë un kam patur në jetën time kanë qenë që përgjegjësitë shtetërore apo politike që i kam patur individuale i kam zhvilluar kolektivisht me njerëzit që kam patur. Edhe kur kam qenë drejtori i përgjithshëm i agjencisë kombëtare të privatizimit, një nga sektorët më të vështirë. Më të vështirë, domethënë, shitja pronës publike. Unë mund të them një gjë, që të gjithë stafi im, kolegjumi që unë kisha, me largimin tim, do të thonë që erdhi si rezultat i ndryshimeve politike, rotacioni i pushtetit në 2005-2006 në aso kohë, të gjithë vazhduan të meten me përgjegjësi të larta në administratën e forcës tjetër politike të qeverisës së Berishës. Dhe unë e them me krenari një gjë, që gjatë asaj kohë pronën që shteti po marrë një përqindje, e pruri për ta shitur me 100 lek, ne shitëm me 124 lek. Do të thotë që tregusit ekonomik, financiar të shitjes ishin 124%. Nuk patëm asnjë rast, absolutisht, që kontrolli i lartë i shtetit jo të jepte masa për ndryshkime për punojësit, po asë nuk rekomandoj mua si drejtues institucionit të ndëshkojnë dhe një punonjës për dobësinë punë. Ishte një punë kolegjale që bënë, që pamarësisht unë isha në krye të tavolinës, po të gjithë ishin të barabartë me mua në kuptimin e mendimit, vendimarrjes, kontributeve dhe kështu me radhë. Madje ka shumë raste ato i dinë tashmë, kur neve i merrem edhe specialisti thjesht kishte drejt të anullonte vendimin e marrë prej nesh në qoftë se ishte në kundërshtim. Dhe kjo ka ndodhur. Një specialist si thjesht një inxhinier topograf, na ndoshkoi me në kuptimin e mirë fjalës, me mendimin e tij sepse ne kishim gjykuar një gjë gabim, ne anullon vendimin, ishte një gjë normale kështu. Pra e unë e kam ndjer këtë punë, se e kam ndjer lodhje sa duash shumë. Ndërsa për sa i përket muzikës, artit, ç'a them? Nuk ka kënaqësi më të madhe të ndigjosh këngën tënde, të thojnë llafe, fjalë të mira, nga ndonjëherë janë edhe kështu inkurajuese, po gjithsesi. Për mua që nuk jam i fushës, prapë mirë është. Zini, pyetja e radhës është një kuriozitet, besoj jo vetëm imi, por edhe i shumë tifozëve kuqezi. Më ka rastisur të shoh Dinamon e Zagrebit ku luan Fatos Beqiraj. Luan edhe me kombëtaren e Malit Zi. Është shqiptar nga emri dhe mbiemri. Është fisiue, besoj apo jo? Shikom, ne në si fis në nga uqini vim me mbiemrin Usta Beqiri. Me që do më më pyet. Që do të thotë atje në Ulqin janë marrë me, kanë patur kantierin e ndërtimit dhe të riparimit anijeve. Po kanë qenë edhe një fis tjetër, Molla Beqiri. Unë e di që është një Fatos Beqiraj. Futbolist, shuar, luan me Dinamon e Minskut aktualist. Po, po. Unë dëshëroj tjetë e degës time. Po, do më thënë që kam dëgjuar dhe është shumë i respektuar dhe në atje. Në... Zini me që më prekëm pak sportit, dhe Bjazi ka ndërtuar një kombëtare me futbolist nga Mitrovica, Gjakova, shkupi së fundi në Seralin. Pra e ka bërë Shqipnin etnike. Kur dhe virale që një futbolist nga trevat shqiptarë në Malezit përvajsoj kuqezin tonë? A jeni optimist dhe do të vishet në njëri dhe vjetë në ordrat e dhe Bjazi? Sa gjë bukur dhe ishe. Do ishe një gjë bukur. Që teni, kjo është futbolist ulqinak, dhe teni.
Kërë do ishte një gjë e bukur, do ishte një gjë e bukur shumë. Nëse këtë djallë, do në të devjazit do jam mbushte mendjen se është i tjilë. Ose në një produkt tjetër që mund të lidhë. Tjetër, si farë, do ishte një gjë shumë e bukur. Do ishte një gjë shumë e bukur. Pas të kanë dhënë kontribute në mjekësi, artë, kulturë, detari pa fund dhe do duhet dhe një kontribut në sport, besoj, në futbol. Do ishte një gjë shumë e bukur. Do ishte një gjë shumë e bukur, do më dhe një kontribut. Bile, unë mund të them të gjë që jo më pak se kosovarët, urqinakët e kanë të zhvilluar në djenë kombëtare, jo më pak. Po ka, ato manifestojnë në një mënyrë tjetër. Unë ja njofë shpirtin, sepse me to rri shumë, çdo shtëpi e tyre është një kala shqiptare. Kuruan, kur mbahet flamuri, kuruan zakonet, kuruan traditat, ashtu si në Kosovë, kur shkojmë me marrë me dhanë, marrin nusën, japin nusën, ngrenë flamurin, bëjnë qesin pushkë, në kështë më rratë. Kështu bëjnë një që, unë i kam përjetuar, dhe ka qenë, janë dasë ma Tulqinaki që mund kanë zito të shkruaj këto, bile dhe një potpuri me këngë popullore, dasë ma Tulqinaki që është në libër. Më thanë, jam rregulluar mes dasëve se kur një gjumë që fillon të shti, natërish ishin fishek manovre, kuptohet se çdo gjë mund të ndodhi plumi me rikoshet. Dhe njeriu që shkruante nuk e di nëse e ke ndjekur dramën këtu që luajtën Cervantesi, si shtojnë atje dhe Dulcinea. Nga Ulcini. Nga Ulcini, e ke ndjekur këtu? Jo, nuk e kam ndjekur. Okej. Okay. Atëherë regjizori asaj shfaqje që e qe këtu në Durrës, ishte personi që unë e kam parë në dasëm duke shtime pistolet. Se kur marton të njipin e vetë. Kam qenë prezent. Traditë shqiptare. Traditë shqiptare. Ose momenti është një foto këtu në librin tim, kur Gjagjaj, ja jep kruz jo den me flamur nga shpia e të vlajt, dhe shkoshin me marë nusën, den me flamur dhe e dorëzon flamurin kruzve që dhe shkojnë të marim nusën. Dhe vazhdojmë më te, do të më lejo shludëm. Pa tjetër. Masi marim nusën me flamur, pushka atje kërcet bam bam, si i në kruzit, shkojnë me flamur, kërcen, para komunës Ulqinit, ku bëhet ai celebrimi akti i martesës. Atje, me flamur, valle popullore, festa dhe para komunës, për me, me tregu pikërisht këtë ndjenjë të tyre që kanë. E kanë shumë të shenjë, do më thanë. Edhe thojnë kështu, për nëse kanë në një rast, një gjë, ku janë flamurët, pse mungojnë flamurët. Palet që kështë një fest tradicional që kanë ato ditën e turizmit, i fillojnë me 2 maj. Unë kam qenë këte 2 maj që kaloj, kemi qenë me Dakon, Zotin Dako, me punojnë së tjerë të bashkish, dhe ja kryohë mundësini, thash, të shkojmë, të shikoni se sa bugre bëjnë. Një gjë, një fest fantastike. Në darke, të gjithë të dalën jashtë, këndonin, dhe një grupë që kënon një nga ato këngët e mija, ishin në një lokal, jashtë atje, jemi mbledhër në dursagët bashkë me ato dhe uqinak të tjerë duke kënon mes të rrugës. Një gjë shumë e bugre. Unë për shumë dhe tani që e kujtoj atë moment, dhe më thënë, unë ndjehem, kam shumë emocion. Kam shumë emocion. Sot i zini, jemi në minutat e... Nuk e dija ke emocion të i qëtë klasë. Pa tjetër, pa tjetër, është ta përshrushëm. Edhe unë jam vërtet emocionuar, po besoj jo vetëm u mi gjithë publiku që në ndjekë. Pasi, ashtu si kurse në vizuat ju, është ndoshta zemra e shqiptarisë. Sot i zini, jemi në minutat e fundit të emisionit. Do duha që zjaste pamërimisht këj diskutimi bukur për Ulqinin, por kemi edhe ne minutajin tonë. Cilë është mesajë që ju do një të ipni në këtë minutat fundit? Unë do kisha, jam në pozicionin e kryetarit të shoqatës kulturore Ulqinin në Durrës. Do doja të lexoj diçka nga libri im. Unë kështu e kam filluar dhe kështu e kam mbyllur pothuajse. Bekuar qofsh Ulqini im, që më falë ka shumë gëzim, krenari dhe dashuri. I përhumbur në libra që shkruajnë historinë tënde, për jetën dhe traditat tue, këngët, fjalët e urta, legjendat dhe gojthanët, fotografitë dhe gjithçka tjetër për ty, unë gëzoj. Flas për ty, krenohem me ty, sepse për mua ti je vetë krenaria shqiptare e Ulqini. Unë dëshiroj që ashtu si deri tani edhe në të ardhmen, më mirë, më shumë dhe më vendim, Ulqini të kërkoj të thërras dhe të presë bi dhe bijat e ti. Kudo që ti jenë dhe sa do kohë të ketë kaluar vite, dekada, shekujnë e breza që janë larguar prej tejem. Kujdesi për të mbajtur gjithmon gjallë ndërgjegjen, krenarin dhe originën nga Ulqini, lidhjet me të dhe ndërmjet nesh. Jo vetëm do të fisnikrojnë shpirtrat tanë, e do të ndryqojnë vetë dijen, por do të lartësoj edhe vetë Ulqinin.
Unë dëturoja që fjala parë e prezantimit të çdo njerit për nesh të jetë. Unë jam Olçinak, unë jam Olçinake. Le të jetë kjo për secilin prej nesh halka parë e zinxhirit apo gjerdanit florit që do të na bashkojë ndërmjet nesh dhe me Olçinin. Ndaj, me nderimin më të thellë dhe me ndjenjën e mirënjohjes pa kufi, unë për ulem para popullit të Olçinit, i cili ndër shekuj ka ditur dhe ka mundur që të ruaj gjithë shka që ofron natyra mrekullueshme e Olçinit, si edhe zakonet, traditat e tij të bukura, të cilat të fistikrojnë. Të nderuar të rishikues, kemi ndjekur për shumë minuta rrëfimin e sinqertë të një Olçinaku 100%. Apo jo, zoti Zini? Apo 24 karat, si mund thuhet? Si duhet thuhet, unë kështu e konsideroj vetën, për si që dhe ndjehem mirë, kur më thoni Olçinak. Është momenti ndarjes, do të ritakohemi përsëri të dielën e ardhshme. Mirupafshim.